Pas ditën e së ënës, një vajzë skandaluar automjetin përpara një marketi në zonën e Lungomares në Vlorë. Makinën tip Range Rover e latë ndezur me blokazh. Kur doli nga dyqani nuk e gjeti më. Ajo denoncoi në polici. Mësohet se pas kqyrjes së kamerave të sigurisë në zonë, grupi hetimor mundi të identifikojë hajdutin dhe itinerarin e lëvizjes. Efektivët u vënë në ndjekje të tij dhe ndaluan autostradë pranë fshatit Panaja. Autori është një 35 vjeçar nga Fieri me precedent të mëparshëm penal. Ai u shoqërua në komisariatin e Florës.